Zvarritja e procesit të liberalizimit të vizave dhe kushti që Kosova ta ratifikoj marveshën e demarkacionit me Malin e Zi është vlerësuar nga qytetarët si gabimi qeverisjes aktuale. Qytetarët shprehen se Kosova nuk duhet të falë tokë për liberalizimin e vizave dhe se liberalizimi nuk u duhet kur nuk kanë mundësi financiare për të shfrytzuar të mirat që ofron lëvizja lirë në zonën Schengen. S'na duhet liberalizimi viza, kur në piti atë dhev. Ku o toka të lufta? Pse me e fal? Ne me vlam për për kapëmi për rritësov tokë. Si që ty ka thëm Balzaku, ku o toka të lufta? E të njëjtë në gjë shprej dhe Fatmir Kasumi, cili thot se nuk i pe toka për liberalizim. Po zvarrita e punë, për shkak se si kanë kry obligimet e veta Kosova. Ndërsa për Sinan Mulin, lëvizja lire qytetarëve nuk ka të bëj me Malin e Zi, ka të bëj me qeverisjen. Nuk ka lidhje me Malin e Zi lëvizja, nuk ka lidhje, veç të atyot e kanë bu, Thaqe dhe Isa Mustafa, sa të s'kan lidhje me Malin e Zi. A s'ka pas asë një shtetë, kur se komunije që ato pukni kemi për cilë, po këta njën të namaru dalavere, e ka shi venin e vetë, e ka shi tukre vetë, edhe përdojnë me nalon rrugve, edhe kush nuk ka të Tu brit, tu brit që më bëllë, po badiha nuk mund kërgjë me bëllë, së në bëllë kërgjë. Ndërsa Skënder Dragusha thot se harta e vitit 1974 tregon sakt se ku janë kufit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Është në pytje demarkacioni, o në pytje hajnia e pushtetorve tonë, prej matë modhe deri matë voglën. Nuk është në pytje demarkacioni, eqë. Demarkacioni është në pytje jonë horta e vitit 74, 1974, ato e din bota mborë, po për kjo është veç punë e hajnisë. Raportuesja e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën, Tanja Fajon, ka deklaruar se nëse kuvendi i Kosovës nuk e bën ratifikimin e marveshjes para pushimeve të virës, do të mund të rrezikojë votën në Parlamentin Evropian dhe të shtyjë gjithë procesin e liberalizimit të vizave.